Kësaj radhe sateliti me Maliej ndodhet në zemër të qytetit, për një arsye të veçantë. Një intervistë me një nga figurat më të shuara të Maliejit, profesorin e edukimit fizik dhe trajnerin e futbollit të moshave, zotin Viron Laskaj. Përshëndetje profesor, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë pjesë e satelitit, siç e kemi titulluar faqe për Maliejt. Edhe kënaqësi që jemi këtu bashkë. E fillojmë me një pyetje për fëmirin tuaj. Nga jeni me origjinë dhe ku keni lindur? Dhe unë ratë parë ju përshëndes për intervistën që më bëni dhe pyetjet që në vazhdim do të përgjigjevi. Më bët pyetjen ku kanë lindur dhe nga jeni. Unë jam nga Zagoria Gjirokas, nga Shep për i Zagoris, nga fshati Anton Zako Çajip. Kam lindur në 3 shkurt 47 dhe në vitin 1956 kam qenë në fshatin tim të lindjes. Në 56-ën kam marrë në qytetin e Maliej, ku u sistemon familjarisht dhe banojmë deri më sot. Fëmirin si e kujton profesor? Fëmirin e kam kaluar në fshat deri në klasën e dytë. Pastaj kam marrë në Maliej, nga klasa e 3 deri sa kam mbaroi shkollën mesme. Kemi kaluar një femni me shoqëri, me miqësi, edhe në këtë qytet të thjesht, të pastër, edhe me një shoqëri shumë të mirë. Me aktivitetet të ndryshme, kulturore, sportive e të tjera. Profesor, në qëse do të më lejoni të pyes, dy prindit tuaj, çfarë profesioni kanë pasur? Urdhon si... Dy prindrit tuaj, çfarë profesioni kanë pasur? Dy prindrit e mi? Po. Dy prindrit e mi, nëna ka qenë shtëpiake. Babai ka qenë kuzhiner, ka punuar në menzat e punëtore të qytetit, të jetën e tija, dhe u ka shërbyer minatorëve që nxjerrnin Qymirgurin. Si ishte qyteti profesor në Maliej në periudhën që erdhët për herë të parë, me sa mbani mend nga fëmijëria? Në 56-ën, qyteti nuk ka këtë zhvillim që ka sot. Aty ishin shumë shtëpi të ulta me kallamishte dhe aty u strehuam dhe neve dhe jetonim. Ju keni punuar për shumë vite si profesor edukimi fizik. Si e kujtoni atë periudhë? Po. Në arsim. Në vitin 1967 kam marrë shkollën e mesme këtu në Maliej dhe vajta në Institutin e Kulturës Fizike, Vojekushi. Aty studiova edhe dola dhe me diplom me trajner futbolli, specialist futbolli. Mbas mbarim të shkollës, kam marrë në Tepelen, kam qenë 2 vjet në seksion e arsimit për sportin, pastaj se morë në shkollën mesme Salini Vica me Maliej. Si nisi përfshira në botën e futbollit, profesor? Urdhë? Si nisi përfshira në botën e futbollit? Këtu kishte aktivitetet ndryshme, ne ishin vejë, lozim në për fushat e lagje e këto, edhe më pikasi trajneri i sportit në atë kohë, Sefi Pazaj. Kur isha në shkollën e mesme në vitin e parë, Junas, më thjeri, fillova stërvitin dhe u bëra futbolist me minatorin e Tepelenës. Nëse do përmendi një brez të artë futbollit në Maliot, cili do ishte ai? Nëse do përmendi një brez të artë të futbollit në Maliot, cili do ishte ai?
Këtu në Memali ka qenë një brez, ka qenë mikrob në çështë sistemi i futbollit dhe kanë lindur talente shumë të mira të futbollit që kanë luajtur dhe me ekipet kombëtare, të dalë nga ekipi i Minatorit tonë, Minatorit e Pelenës. Ka qenë Foto Strakoshe, Muedin Targe, Arjan Puto. Këta kanë qenë që kanë luajtur me të Pelenën, me ekipet e katërës parë dhe në kombëtarën e Shqipërisë. Pastaj kanë qenë Reshat Sala, Feman Haska, vëllezërit të Seferi, vëllezërit Kocali, janë shumë dhe s'mundi përmend të gjithë dhe kanë kontribuar në ekipin e futbollit dhe në zhvillimin e sportit në Mali. Si ju duket sot, profesor, qyteti i Maliut në krahasim me periudhën e kaluar? Qyteti jonë me periudhën e kaluar që kam qenë unë, do në gradualisht duke u zhvilluar dhe tani është një qytet, po thuaj se një qytet i pastër, i bukur, edhe shumë i mirë. Edhe është dhe qytet i afirmuar turistik, ku vinë turistët dhe kalojnë një farë kohë tyre në qytetin tonë. Ju, profesor, si kaloni kohën tuaj të lirë sot? Si njeri në pension, por ende shumë i lidhur me qytetin dhe sportin? Po, me daljen në pension, unë e ndërpreva aktivitetin tim sportiv, se jam operuar nga zemra, edhe vazhdova jetën normale. Një aktivitet i mirë, i pastër, duke pirë një kafe në mëngjes me shokët, pastaj e planifikim në Lumë Livjosa, ku aty me mesat, me shoqen time, bënim plazhin e përditshëm. Mas dite, prapë me shoqërinë. Cili është mesazhi juaj që i drejtoni brezave të rinj dhe brezave pasardhës? Mesazhi im është sot që të rinjt dhe të vegjëlit, këto moshat e vogla, këta futbollistë të rinj duhet të kenë pasion, edhe trajnerët që i shërbitin duhet dhe ata të kenë pasion, të punojnë me shpirt për të pasur një ekip për t'i çuar në ekipin e rritur, që sot në krahasim me ekipin që kemi qenë neve, është në donë shumë i dobët. Profesor, unë emër të satelitit, siç e kemi qenë programin me Mondin me Mali, ju falenderoj, që edhe pse ora është 2 drekës dhe kushtet janë ekstreme të vapës, ju gjetët kohën dhe mundësinë dhe na bashkohet me këtë intervistë të parë që do ngelet, besoj, brezave, dhe për mua dhe për gjithë me Mali e një figurë e veçantë, figurë e dashur, figurë që e thot zërin e vetë atëre kur duhet, dhe shpresoj që zëri juaj të dëgjoj dhe të shërbej dhe në të ardhmen. Pasi gjithmonë unë mendoj që ju keni shumë për t'i thënë këtë qyteti akoma. Me vlera, siç ju e thatë që për Lumin Vjosa edhe mbesat e tua ndonë se jetojnë në Paris, janë shumë të lidhura dhe ato prej jush, edhe nuk harrojnë çdo vit të vizitojnë vendlindjen e gjyshit, e gjyshës dhe prindërve të tyre. Kjo është gjë shumë e bukur edhe besoj se është edhe ndjenja e dashurisë që ju transmetonin tek ta. Faleminderit, profesor. Edhe ju shumë faleminderit për intervistën, edhe Mondit gjithashtu që është në Amerikë, i uroj shëndet familjarisht. Gjithë të mirat paçi dhe juve.